Lideri i Partisë në Pushtet VMRO DPMNE Nikola Gryeski ka shpallur fitore të dyfishme në këto zgjedhje. Ai deklaroi se zgjedhjet kanë kaluar pa ndonjë incident serioz që do të kontestonte procesin zgjedhor. Më vjen keq për shkak të interesave personale, duke nënçmuar vullnetin e popullit, kryetari dhe udhëheci të LSDM-s kanë vendosur të punojnë kundër Maqedonisë dhe në interes të atyre që nuk ja don të mirën Maqedonisë, theksoi Gryeski. Shpresoj që do të flenë mirë, do të shohim dallimin dhe të veprojmë në drejtim të interesit të qytetarëve, shtoi Matej Gryeski. Gryeski gjithashtu deklaroi se përveç fitores në zgjedhjet parlamentare, VMRO ka fituar edhe në ato presidenciale me Gjorgje Ivanovin.